Demokratike do të veproj me këtë platformë. Dy përfaqësues të luginës së Preshevës në listën tonë për deputet. Kandidati për kryeminist i Partisë Demokratike të Kosovës Enver Hoxha i të hëna shpalosi premtimet e tij karshi luginës së Preshevës. Të dëbuar nga lugina. Të njëjtën ditë, përfaqësuesit politik të këtij rajoni me shumicë shqiptare në Serbi ishin për vizitë në qeverinë e Kosovës. Me kryeministrin në detyrë, grupi nga Preshevë u pajtuan për programin e punës së zyrës për luginën e Preshevës pranë qeverisë e themeluar muaj më parë. Plani përfshin studim përgjendje ekonomike e sociale në teren që do bëhet nga qeveria në Prishtinë e deri të dërgimi i librave shkollor në gjuhën Shqipe si dhe pajisja me dokumentacione të banorve nga lugina që jetojnë në Kosovë. Por si i shohin krejt këto plane e premtime në kohë fushate parazgjedhore, mysafirët nga Preshevë, Medvegja e Bujanoci. Është një veprim fundekryje reciprok me qeverinë serbe. Ata plot 20 vite kanë qendrën koordinuese për sërbët në Kosovë, që e kanë një zyre dhe objekt shumë të madh në mes Beogradit. Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare megjithatë thotë se nuk e harrojnë qëllimin e tyre të kahmatshëm bashkimin me Republikën e Kosovës. Uroj që kjo zyrë, jo që të funksionalizohet tani me drejtor dhe stafin drejtues saj, por të vazhdoj jetën e saj, të fuqizohet deri në kohën e bashkimit luginës me Kosovë. Kryeministri në detyrë në këtë temë shmangu përgjigjen konkrete. Abdullah Hoti foli për integrim bashkë shqiptar në bashkimin evropian, ku Kosova e Serbia pranohen si shtete. Edhe unë kam aspirat integrimin bashkë shqiptar dhe në drejtim përpunoj. Gjashtë përfaqësuesit politik të luginës së Preshevës, një grua dhe 5 burra kërkuan nga institucionet kosovare vëmendje maksimale për zgjidhjen e një mali me telashe me të cilat këta thonë se përballen çdo ditë. Po e përshëndesim kryeministrin, zëvendës kryeministrin.